Një koment të shkurtër, mund të ketë qenë perceptimi im, por ndoshta ajo se çfarë ministri i drejtësisë bëri nuk ishte një analizë mbi masën e përmbushjeve të rekomandimeve, por e paraqiti veten si prokuror ose si drejtues prokurorie, duke dhënë statistika, duke pajtur një qëndrim kritik e tjerë. Do të ishte e udhës që një përfaqësues politik ta frenonte veten, që të mos e shfaqte veten si pjesë e sistemit drejtësisë. Po të ruante pozicionin e vetë politik, qoftë edhe për arsyen e thjeshtë se me reformën e drejtësisë, të paktën një nga arritjet e gërtërkitur është fakti që politika është dhe duhet të jetë gjithmonë e më largë nga sistemi i drejtësisë. Dhe ky është një konstatim dashamirës, nëse do të konsiderohet i tillë. Tani kaloj ke pyetjet. Pyetja e parë. Zotja Libje, më falë, vetëm një saktësim në kalendarin që kemi miratuar në lidhje me këtë raportim. Në fakt, Ministri i Drejtësisë thirret në kuadrët në edit 103 të ligjit organik 97-2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurisë përgjithshme, i cili në fakt është lënë në diskrecion Komisionit Përgjegjës për ligjet nuk u vend, që ta thres Ministrin e Drejtësisë, dhe ne tashmë e kemi bërë një praktik të gjë, është pikërisht për këtë rol, si përfaqësues i Këshillit të Ministrave lidhur me kompetencat për monitorimin e zbatimit të rekomandimeve të lëna nga Këshilli i Ministrave. Vetëm për publikun një sjarim edhe për kolegët në komision. Po pra, po themi të njëjtin gjë. Që do të thotë, me fjalë të tjera, ministri i drejtësisë si përfaqësues i qeverisë në krye të vitit i përcjell organeve të drejtësisë, pra planetit të drejtësisë, cilat janë fenomenet kriminale, të cilat do të duhen luftuar. Dhe kur vjen pas një viti, do të duhet të tregoj, këto fenomene kriminale, janë goditur apo s'janë goditur? Nëse po, shumë mirë, nëse jo, pse? Dhe në fakt, pyetja e parë imja, kjo ishte. Si pas opinionit tuaj, në përfundim të këtij viti, mbasi keni dhënë rekomandimet për fenomenet kriminale të konstatuara nga qeveria, sa prej rekomandimet e dhëna vjet janë realizuar, sa prej tyre nuk janë realizuar, dhe nëse ju rezultojnë disa, unë i dëgjova, ju e tha disa nuk ishin realizuar, cila është arsyeja? Keni pasur ju, të themi, një korrespondencë me prokurorit për shkaqet se përse ata nuk kanë mundur t'i realizojnë këto rekomandime. Ne do të presim javës tjetër edhe përgjigjen e tyre, por është e mira për t'i ballafaquar cili është pozicioni juaj për shkaqet se përse, sipas opinionit tuaj, prokuroritë, ajo e përgjithshme, dhe SPAK-u nuk i kanë realizuar këto rekomandime. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë. Dhe referohem raportit tuaj prej 27 faqesh. Në faqen 2 të raportit, thuhet se, dhe po e citoj, për të qenë korrekt, reforma që qeveria shqiptare ka ndërmarrë në sistemin e drejtësisë ka objektiv final, thoni ju, 1. Krijimin e një sistemi drejtësie të aftë të siguroj garantimin e pavarësisë, përgjegjshmërisë, ndeshmërisë dhe efektivitetit, të respektoj parimet e procedimit të drejtë, të barabartë, të rregullt ligjor, duke mbrojtur të drejtat, interesat dhe liritë e lishme të njerëzit. Rrjedhimisht, thoni ju gjithmonë, rekomandimet prioritare të Këshillit të Ministrave për prokurorin e përgjithshëm për vitin 2021 kanë qenë të fokusuara në këto drejtime: 1. Garantimi i pavarësisë dhe përgjegjshmërisë së prokurorit. Vazhdoni ju, prapë në raportin tuaj, në faqen 4, ku thoni se për vitin 2021 Këshilli i Ministrave i ka rekomanduar, një ndër rekomandimet janë, është marrjen e masave për garantimin e pa anshmërisë dhe shmangjen e çdo lloj influence ose ndikimi ndaj prokurorit gjatë kryerjes së hetimeve. Edhe njëherë, shmangjen e çdo lloj influence ose ndikimi ndaj prokurorit gjatë kryerjes së hetimeve. Shumë të bukura. Fjalë hyjnore. Po sa të sinqerta, mund duken këto pohimet ministri drejtësisë,
tuajat pra, në një kohë kur kryeministri Edi Rama në Kongresin e Partisë Socialiste, në Kongresin e Partisë Socialiste, zhvilluar në 9 prill 2022, në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste, zhvilluar në 7 maj, me ton kërcnues dhe urdhërues madje, i kërkoj Spaku të hetonte kundërshtarët e tij politik. Sa të ndershme. Sa të ndershme mund të jenë këto pohime, zoti ministër, kur 2 ditë pas kryeministrit, vetë ministri i drejtësisë, ju pra, ju, i kërkonit Spakut hetimin e një kundërshtari politik gjatë një konference të organizuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Vetë ministri i drejtësisë. Madje këto deklarata i bët edhe në prani të përfaqësuesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasadores për kaci, e cila po në atë mbledhje u shpre, citoj, drejtësia do të quhet e suksesshme kur politikanët të mos kërkojnë arrestimin e këtij apo atij, apo të mos i thonë kë duhet të fusin burg. Dhe më vjen ndërmend në fakt fjalimet mallëngjyese përgjëruese të Edi Ramës në 2016 për reformën në drejtësi, ndryshimet kushtetuese. Mbani më citoshte. Nuk i kam lexuar fare ndryshimet kushtetuese. S'dua t'i lexoj. I votoj symbylltas. Qëndrimi i mirë në atë kohë, dinjitos. Kështu do duhet jetë në fakt qëndrimi i politikës karshi sistemi të ri të drejtësisë. Po sot, ku nuk lë asnjë lloj dalje pa goditur Spak e prokurori, duke i imponuar nga lartësia e detyrës së kryeministrit agjendën. E kjo besoj bie ndesh për këdo që dëgjon me fjalët shumë të bukura që juve keni thënë në raport. E kjo ishte pyetja, grupi pyetjeve të dyta. Së treti dhe këtu e mbyll. Në faqin 6 të raportit tuaj, thuhet se për vitin 2021, Këshilli i Ministrave ka rekomanduar në pikën 6, është njëra prej tyre, citoj, ndjekjen me përparësit kallëzimeve penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve, duke kryer hetime të plota, të paanshme, të shpejta, me profesionalizëm dhe me efektivitet në bashkëpunim me gjitha agjensitë lizbatuese dhe Spakun, citimi juaj në raport. E lidhur me këtë rekomandim, në faqen 11 të raportit tuaj, shkurtimisht thuhet se referuar të dhënave statistikore të prokurorisë së përgjithshme për vitin 2021 evidentohen se janë regjistruar 47 procedime penale për vepra penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. 7 çështje penale me 52 të pandehur janë dërguar për gjykim. E kjo pikë meriton një vëmendje të veçantë. Se ju kujtoj se para zgjedhjeve të 25 prillit të vitit kaluar, lini fare mirë, u bë një reformë zgjedhore dhe një pjesë e rëndësishme e qëndrueshme e asaj reforme ishte pikërisht vendosja, dhënia e instrumentave më të fortë organeve lizbatuese, policisë po mbi të gjitha prokurorive, prokurorisë përgjithshme dhe Spakut, për të hetuar, për të parandaluar mbi të gjitha krimet zgjedhore për të ndërshkuar ato në kohën më të shpejtë. Një nga nuklet kryesore të reformës zgjedhore. E dim tashmë se cilat janë raportet ndërkombëtare. Lëre më pretendimet tona. Por raportet ndërkombëtare të OSBE Odirit apo edhe të Dashit më së fundi. Zgjedhja 25 prillit u karakterizuan nga shkelje shumë të rënda të ligjit. Përfshi fenomenin e përhapur masivisht të shitblerjes votave, përdorimin e aseteve dhe burimeve publike për fushat zgjedhore, vjedhjes të dhënave personale, patronazhistët e famshëm tashmë. E për këto shkelje, Partia Demokratike ka depozituar 180 kallëzime penale, nga të cilat 150 kallëzime në prokuroritë e jurisdiksionit përgjithshëm, po e quaj prokuroria e përgjithshme në gjithë piramidën e vet, dhe 50 kallëzime penale
në spak.